Banorët e fshatit Ngjeqar në Roskovec vuajnë mungesën e ujit të pishëm. Ata pohojnë të indignuar se fshati i tyre nuk ka patur asnjëherë rrjet ujësjellësi, ndërsa një pjesë e banorëve kanë hapur puse me shpenzimet individuale për të plotësuar nevojat në përditshmërinë e tyre. Sipas tyre, kjo jetesë si në mesjet ka bërë që prej vitesh tashmë të rinë të largohen në emigracion e të mos kthehen më as për pushime. Qestma më e largët e shërës 350-400 metra. Vetëm qestma të bajnant, jetë këtë patur ujë, mbranë për shpik. Ngeqer ka patur 360-400 familje, për ka niku më shumë. Vete me puse, me burime, shumë, me këto është, dhe i tashi nuk ka patur. Ca qestma gjinë kone në parën, me to i. Nga tha cira, po paksojët, shdo gjë. Ska ardhë ujë, asë njerë të, vetëm burim. Edhe më përpara jo, vetëm ujë që kemi marrë vetë me qesma, me burime që kemi bërë shumë. 32 vjetë demokraci, këtu është bërë vetëm premtime në çdo fushatë elektorale. Një ndër premtime kryesore ka qenë ujë të pishëm, që nuk duket gjikundi, dhe këtë komunitete kanë lënë në mshirë të fatit. 95% të familjeve këtu do mbajnë radhën, jo në pak se 4 orë për të marrë 2 bidona ujë. 2 qesma janë tërë, mësa emergjente. I domosdoshëm. Ujë është jetik. Pa ujë s'ka jetë. Të lodhur nga ankesat e vazhdueshme ndër vite dhe premtimet boshe, banorët apelojnë për zgjidhjen e kësaj situate, pasi edhe burimet më të afërta në zonë po shterojnë.